Mbidhemi këtu për të rikonfirmuar se mbetemi të bashkuar në përgjigjen tonë. Mbetemi të vendosur krah Ukrainës përballë kërcënimit, një kërcënimi mjaft real ndaj sigurisë së Evropës dhe rendit global. Jemi po kështu të vetëdijshëm për kufizimet tona. I tell times and again to e them herë pas here, ja them miku tim të dashur presidentit Ukrainës se sa të vetëdijshëm jemi. Ne vet nuk kemi kapacitetin për të ofruar nivelet e mbështetjes financiare e ushtarake për cilën ka nevojë Ukraina për të mbrojtur si duhet popullin e vet, kështu që më lini të kërkoj gjithkujt këtu të bashkohen me thirrjen tarët më të mëdhej më të pasur të bashkësisë tonë demokratike për të njohur rolin e tyre. Dietesa e Ukrainës si një shtet i lirë, i pavarur e demokratik e si bastioni i lirisë së Evropës në tërësi paret nga mbështetja financiare dhe ushtarake që ata së pari mbi të gjitha ofrojnë. Kjo mbështetje nuk duhet jetë peng i politikave të brendshme, dritshkurtra a i vonesave burokratike. Mos u gaboni, Ukraina nuk po lufton veç për veten, por për gjithçka në të cilën ne besojmë, për cilën qëndrojmë e punojmë. Ka atjetej disa oportunistë cinik se të ndihmosh Ukrainën në qëndresën e saj ndaj ushtrisë pushtuese, pengon kauzën e paqes, por atyre dua t'u them sot se mënyra për t'i dhënë fund luftës nuk është të çarmatosim viktimën, por të ndalim agresorin në agresionin e tij. Të shpërblesh një agresor i cili anekson territoret e një vendi sovran, duke çarmatosur viktimën e agresionit, nuk sjell paqe, shtron terrenin për më shumë luftë. Të ndalosh Ukrainën në vend që të ndalosh Vladimir Putinin, e shndërron paqen mbështetur në shpërblim për agresion në një bazë legjitimimi të një agresioni të mëtejshëm dhe shndërron botën tonë në një vend të sunduar nga fuqia, jo nga të drejtat. Kolege mi që dim më shumë se mirë se rajoni ynë e kontinent ynë nuk janë të panjohur me luftrat dhe pasojat e tyre shkatrimtare. Europa si që njohim doli pas dy luftrash të tmerrshme botërore vetëm shekullin e shkuar. Në këtë rajon, në rajonin ton, pas më shumë se sa një çerek shekulli, bragat e thella të lëna nga shpërbërja e dhunshme e ish Jugosllavisë, diktatura e fundit e Evropës së Përbashkët ende duan shëruar. Por kemi parë edhe ndërtim të paqes, pasqyruar mbi të gjitha në vizionin, urtin e pashëmbull të kurajën e punën e madhe që çoi në krijimin e zhvillimin e Bashkimit Evropian. Vizioni që çoi në krijimin e BE-s na udhëzon sot në Ballkanin Perëndimor në rrugtimin tonë drejt së ardhmes, një të ardhme që mund të arrijmë vetëm në paqe duke qëndruar e punuar së bashku e duke zgjidhur dallimet tona në mënyrë paqësore, konstruktive, në emër të brezave të ardhshëm.